E tani këtë moment e shikues të koha vizionit dhe të emisionit Një Kafe Më Labin, prej studios emisionit Një Kafe Më Labin, unë jam në shëndrunin në studio të improvizume, pikrish mu në mes të Tiranës, në zamër të Tiranës të Andra Kuture. Unë këtu ofër jam bashkë me Andrën dhe Sinanin. Po, tani këto momente, unë nuk do i them as misardhe Andrës së Sinanin, për shkak se do të shohim gjithçka që Sinani ka përgatitur, Bërtrim Pasjaqa, i cili ka realizu gjithçka sa i përket hapjes së Andra Kulture. Me gjithë ata miq, njerëz me këtë vend, me këtë hapësirë të lokalit të mrekullueshëm. E shohim atmosferën, pas atmosferës kthena bashkë me këta dytë këtu që i kam, edhe të flasim shumë çka për përjetimin e asaj nate, vetëm për Një Kafe Me Labin. Që unë t'i uroj në përmjet kamerave, me gjitha të si përmarit në biznes janë shumë vështira, për unë i uroj shumë fat dhe ju e së mbarë atyre ashtu si qarë ata të dy vetë. A ke mendu me hapte një biznes t'il? Jo, asnjerë. Nuk bëm për mua. As nuk e qoj në përmënd, as nuk e kam quan do njerë në përmënd. Kjo është intervista me parë për Një Kafe Me Labin tash. Urime, se s'kapim do të nga dora tjetër urime. Pa tjetër, edhe shumë urime për punën tënde të re, që e di që do e bësh në mënyrë të përkryer. Labi, brava se ke bërë zgjedhjet mençur. Jam shumë e lumtur për mikun tim, për vllajën tim, për kolegun tim, për shokun tim dhe për atë që është një njeri që arrin shumë qëllime. Unë e përgëzoj jashtë masë me gjithë zemër. Qysh po duken fustanet këtu në atelier? Fantastike, si vetë emri Andra. Kjo është ëndër e çdo vajze që kur të kurorëzoj ditën e saj të martesës, është gjëja më e bukur. Po më intereson me të pyetë edhe për një lajm që ka qarkulluar shumë nëpër media lidhur me një deklaratë kundrejt Artiola Toskës. Pse u bën një deklaratë e tillë dhe a ke marrë ndonjë përgjigje? Jo, ajo nuk ka qenë thjesht një deklaratë, ajo ne çdo gjë ka ardhur shumë mirë, është sqaruar çdo gjë, në një moment tjetër neve do dalim edhe do sqarojmë opinionin publik, por gjithsesi ne jemi dy mikesha, dy këngëtare që duhet përfaqësojmë densisht muzikën tradicionale shqiptare. Pse erdhi ajo deklaratë nga ana jote? Atëre, ajo nuk është një deklaratë, ajo thjesht një ftesë. Për të biseduar. Për gjithë shka. Lidhur me? Me muzikën. Sepse ne marrim mendime nga njëra tjetra. Faleminderit ju.
faktu sa po kam ardhur, fillimisht duhet ju përshëndes emisionin e Labit edhe tuaj. Duket shumë mirë, s'kishte si mos e bënte kaq të mirë si Nani dhe aq më tepër për të dashurën e zemrës apo jo. Kështu që mendoj që do jetë një salon që do ketë goxha sukses, edhe do ketë interesim shumë të madh sepse dihet kush është Sinan Hoxha dhe dihet çfarë dashurie ka publiku për atë. Edhe ishte si thua një pjesë, domethënë një segment i papërdorur i Sinanin, kjo pjesa e fustanëve të nusëris, pasi ai njihet që është një nga këngëtarët më të mirë të showbizit dhe një nga këngëtarët më të mirë që e ftojnë shpesh në përdasmat shqiptare edhe në këtë traditë kaq të bukur edhe unike tonën. Bukur shumë. Më pëlqen vendi që kanë zgjedhur mbi të gjitha, kështu që më pëlqen edhe besoj që nuk e di është vendimi i Sinanit apo i Andrës, po kanë një nuhatje shumë mirë për biznesmenët, se kanë ditur të zgjedhin një vend të duhur. E kanë rreduar shumë bukur, fustanat duken bukura. Sa i përket fustanave të mbrëmjes, a do jesh të ndarë me një kliente e Andrës? Se jo, se jo. Nëse do më duhej patjetër, nëse do kisha një rast me shumë kënaqësi. Shikoj që kanë gjëra të bukura, kështu që po më gjatë do duhet të shikojmë edhe gjatë mbrëmjes sepse është vetëm fillimi sapo kemi mbritur. Ju përshëndes të gjithëve, publiku të Një Kafe me Labin, e kam pasur të ftuar, është një mik shumë i mirë, edhe e di që ka shumë audiencë në Kosovë, është nga më të dashurit atje, kështu që të gjithë që më shohin ju përshëndes fort. Faleminderit juve. Tregom çish po duket atmosfera sot. Gjithmonë në festat e Sinanit gjithmonë bëhet bukur, edhe të mia. Që është po duken fustanet koleksionit? Me thënë drejten, unë direkt po mere me ty, me knajsi shumë të madhe, edhe të miku tim të emisionit, që keni ju, edhe akoma nuk kam para zgjë, sepse direkt po bëjmë intervjiz bashkë. Okay, a me ndonjë edhe të me hapë një biznes t'il? Biznes i ka ardhur koha për t'hapur, nuk besoj që dojem në këtë zhanër, sepse janë bërë shumë, do ketë konkurencë shumë të madhe. Do t'a gjithë ditë shka për të bërë, ditë shka një risi. Okay, faleminderit shumë. Faleminderit, sukses edhe ju. Ne sapo kemi ardhur edhe me intervista, ju gazetarët nuk po na lini që të shijojmë ambientin. Megjithatë kam parë fustanet e para që kam parë, një mrekulli, ëndra një mrekulli. Më pëlqen shumë, po. Njësoj jemi, të dy sa kemi ardhur s'na lan me pa, po deri tani sa kam hyrë brenda, jer ambienti jashtë ishte shumë bukur, shumë këndshëm dhe shumë bukur. A do ja bësh një dhurat të Silvës nga Andra? Kismet, kur të vi dita. Zbohet fjallë që po, kur të vi dita. Ja i keni... Kuma të vesh do dit nga një fustan të Andrës këtu, a që të bukur janë. E mori mesajin a i, dhe gjonë mirë nga veshët. Dhe kishte fjallë për fustanin e ditës dasmës zemër. Nga një fustan që do dit zemër. Sa përdojsh të shpi. Dhe më kanë të të martojnë, dhe të bëni dasmë shumë shpi. Po, me kismet të Zotit. Keni planifikuar? Ne nuk kemi planifikuar gjithë, sepse jemi gjithë kohës në udhtim, por që e kemi dëshirë, sëse nuk e kemi. A i keni sjell ndonjë dhuratë sot për hapjen e dyqanit? Sot i kemi sjell dhuratë ardhjen tonë, kemi lënë punët, kemi lënë djalin për të respektuar miqtan, dhe kjo është dhurata më e bukur për miqësinë, respekti dhe vlerësimi në një moment të veçantë si që është dita sot. A keni menduar me hapë një biznes t'il në tarë? Jo, unë nuk kam menduar për vete dive që hapë një biznes të t'il, sepse nuk kam ko nga që jam shumë angazhuar me këngën, ndërsa Andra është ka më shumë ko për t'i qëndruar në krye një biznes si ky, dhe mendoj që do kaloj me shumë sukses. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, ju përshëndes. Është një atelier shumë e bukur, sigurisht në një vend që ka pasqyra dallojnë prezenca do të jetë më e madhe e femrave, kjo dallon edhe nga fustanet e nusërisë. Unë nuk e kam parë ende të tërë dyqanin. Gjithsesi, shkëlqen, më pëlqen shumë, është shumë klas. Suksese.
Martofshin sa më shumë goca. Po e kanë paketë këto, Andra i vesh me fustanë, si nani do t'i këndoj. Sa bre, që shpo do këtë organizimi sot këto? Shpari e përgëzoj si nanin, për dhuratën më të mirë një që ja ka bo pjesës ma me vlerë të jetës ti bashkëshortës Andrës. Edhe, sinqerisht, diçka ma mirë, po zhëmoti s'kom po, edhe Andra meritoni diçka të tilë, edhe si nani, si bosi madhë që është në kuptimin ma njërzorë, njëri që fiton me djerës, edhe me gjak, edhe me mund, ka boni diçka që është për me përgzu për kitap, edhe unë e besoj që Andrës ka mi prije në baran këtë punë, se ajo e nje vetë stylingun, ka edhe vetë shije, edhe tu e di që ka simpatizant si nani edhe Andra, edhe në Kosovë, edhe në Macedonia dhe gjithandej ka ka shqiptarë. Unë vesh i uroj që ti prije mara edhe shëndet kenë edhe mbarësi edhe onë si t'ja bashkojnë edhe një vajzë bashkë edhe të ecin matutje. Jo, a këni me ndu me hapë një biznes? Unë nera nëse donë, unë ja kësha hapër, po besoj që Ariana e Ermalit me nerën mrenda një dy muajve do t'a baj një hapë të tjilën në Prishtinë. Apo na të regon qëfar projekti bëhet fjallë? Po kështu me këto gjana, ndoshta diçka, po emni në ndi se ka se qëfar, si me thana, apo për fmi, apo për gra, apo e për zirë, për të rritur, për rini, për diçka po, edhe s'po të regoj krejt. Falenderit shumë edhe kaloni mirë sonë. Falenderit ju suksese. Shumë falenderit. Tregom qysh po kalon sonte, qysh po do ka gjithë organizimin. Mirë, unë me thënë të drejtën kam qenë dhe pjesë e fushatës të fustaneve të nusëris, kam bërë disa foto, dhe një pjesë të koleksionit e kisha parë, po sigurisht fustanet janë të mrekullueshme dhe çdo gjë është në lartësinë e duhur. Kur do martohet Francesca që ta shohim me një fustan të bardhë? Do shumë vite, do më shifti në setin e ri me fustan të bardhë, po jo me burrin për krah. Tregom qysh po duket organizimi edhe kjo mbrëmje sot. Fantastike, faktikisht nuk e vjen dyshim, pasi Sinani është gjithmonë perfekcionist. Sigurisht edhe për krah Andrës, një princesh, isha e bindur që do bëjmë më mira. Organizimi dhe atmosfera. Fantastike. Nuk e di, e prisja sepse duke njohur natyrën e Sinanit edhe duke njohur dhe më nga afër Andrën, që janë shumë kërkuese dhe janë shumë të përpikt në idetë të tyre dhe i realizojnë ashtu siç duhet, sepse kemi diskutuar këtë punën e salonit, jam shumë e lumtur për ta që kanë sjell një gjë kaq të mirë në Tiranë, në nivel kaq të madh. Ja ke menduar të më hap një biznes till? Jo, një biznes të till jo, por është shumë gjë e bukur që të merresh me nuset, por nuk e kam çuar ndër mend thjesht për momentin. Lutem, jeni shumë të mirë. E pom atmosferën cilën e ka përgatit Butrinti, pom shumë që ka njerës të cilët faktikisht ju urun për hapjen, që ju kam pëlqy koleksionet në tjetër. Pritja, vendi, gjithë shka për mrekulli, kështu që është këna cje mole që unë edhe tani këtë momenti jam bashkë me Andrën, bashkë me Sinanin. Andra, mirëse erdhe, një kafe më labim pëtëm, kështu mirëse erdhe edhe unë të jo. Mirëse erdhe, falim derit, ishte këna qësi, fendroj ty dhe qëndresën që erdhët për këtë event tonin të madhë. Falenderoj të gjithë artistat dhe miqtë e Sinanit, miqtë që erdhën për eventin ton. Ishte kënaqësi. Kënaqësi e madhe është kur faktikisht edhe na jemi me ju, por në anën tjetër unë them gjithë ata të cilët faktikisht dojnë më ardhë me shiju edhe më parë së ofërmi këtë vend, këtë hapësirë, këtë mrekulli, mundërim mu taku lirisht me Andrën, për shkak se Sinanin e keni taku me miliona herë në për koncerte, ndryshme në për vendet, nuk është të thonë me që s'kanë me taku edhe këtë. Në me thënë, ideja që kjo është salon i Andrës, nuk është i imi, djetë që është salon për femra, kështu që kjo mund tjetë gjithë kohën këtu, unë ndoshtë të vinde njërë pse jo, po unë kam profesion tjetër, kam muzikën, kam këngën, unë vazhdoj me profesion, kurse saloni është totalisht Andra, ka dhe emin e vetë Andra Kotur, kështu që... Sinan, unë përcam mirë se erdha në Shvitonde.
Ja, ti s'është mirë se erdhe në shpinë time, ti mirë se erdhe në shpinë tënde, jo në shpinë time, sepse ti edhe Qendresa, përveç se kolegë që na bashkon në arti televizioni, jeni miq të familjes, miq të zemrës. Ti mirë se erdhe, hoteli nuk kishe, erdhe e flejte te krevati Hansit. Kështu që ti janë shpinë tënde na me. Është kënaqësi e madhe kur jemi bashkë këto. Unë e di, domethënë, që nga fillimi, domethënë, që nga starti juaj dhe bashkimi i juve dëve, vakt unë e di ëndrën e ëndrës. Po e them kështu që ëndra e ëndrës u bë realitet sot, ku faktikisht ëndra ka qenë si modele, dhe në anën tjetër gjithmonë ka imagjinuar dhe shpesh herë kur kemi qenë nëpër evente të ndryshme bashkë edhe nëpër raste të caktuara, qoftë edhe nëpër bregdeti kur kemi qenë bashkë, është diskutuar shumë që ëndra, o zot, besoj dhe uroj që një tarme kome pas, një salon timin, një lokal timin, një koleksion timin, gjithë shka timin. Më në fund, ëndra jote është bë realitet. Po, është një gjë shumë e bukur kur ëndra të bëhet realitet. Jemi lodhur shumë për punën e salonit ton, për fustanet që janë qepur gjitha nga dizajnerat gjerman të huj për ne dhe mendimin e Sinanit u plotësua kjo dëshirë. Dëshira u plotësua me ndimin e Sinanit. Sinana ta ka hongër shpirtin edhe jetën derisa u bë gjithçka kjo. Apo më shumë ja ke hongër ti vetit. Jo, kërkonte të pamundurën të mundur. Dua diçka ndryshe, dua diçka, do të thonë gjëja që ishte në kokë kjo, pa e ditur se çfarë kanë kokë kjo, do ti dija. Kërkonte perfeksionin, perfeksioni është vështirë të arrihet. Mirë, kanë gjerë kënaqur me Sadiun. Unë deri këtu e kisha misionin ta ndihmoja, sigurisht që kam ndihmuar pra çka kërkonte. Mendoj që ka dalë një sallon që i plotëson kushtet e një salloni për fustanet e nuseris. Fustani i nuseris është i shenjtë, pasi dihet që është nata më e bukur, dita më e bukur e jetës së një femre, të duket si një princeshe vërtet, kështu që edhe neve këtë kemi dashur në koleksionin e ri të kemi fustane vërtet cilësore. Sigurisht jemi të rinë në këtë fushë dhe po ka dhe një të mirë kjo që jemi të rinë këtë fushë sepse ne kemi gjithçka janë gjithçka është e re, është i tërë koleksioni 2018-s, nuk është janë një fustan 2, 3 apo 5, është e gjitha. Ajo që mendojun që femrat ata që do të kenë dëshirën të vinë të shikojnë për fustanin në Andre Couture është që janë të gjitha do vishen për herë të parë. Nuk janë të veshur asnjëherë. Nuk janë për herën e parë. Pse? Për shkak se shumica e fustanave faktikisht fotot janë bo pikërisht prej modeles tonde. Janë vesh. Janë vesh vetëm për foto. Okej, okay, i kanë pa fotografiat, i kanë pa gjithçka, në anën tjetër, por komentet pa fund me kënë, dhe më tonë nga miqë të juj, njerës të juj, të dashurit të juj, cilë erdhen. Dhe ju urun, dhe më tonë që i pame dhe para prakish, dhe më tonë edhe intervistat ma heret. Po që kam le për shtypje, se ka pas nënën tjetër edhe dizajnera, edhe kolegë, dhe më tonë shqiptarë që janë, cilët ju kini punu bashkë me ta. I ki pas fustanat e nusëris për tëmve, i ki pas fustanat tjerë për tëmve, nënën tjetër erdhen edhe ta urun punën e mbarë. Unë besoj se është normale, se cilja ka risku në vetë, se cilja ka modelin e vetë, për shembull Frida ka një stil tjetër, Geraldina ka një stil të vetën, Ami po ashtu, unë po ashtu, se cilin nga klientët e gjenë vetën ke një ranga ne. Po, si Sinani në këtë rast, për shembull që Sinani e ka kongën e vetë, e ka bukën e vetë. Dani e ka bukën e vetë, Sinan vlasali e bukën e vetë, Meda, Sabri me Zula, gjithë se e ka bukën e vetë, kështë në të beton, njëjt është edhe të kja. Është e mirë kur të përkrahin kolegët edhe nanën tjetër, unë po e tonë prej ftesës ku faktikisht nuk kalon kush pa ta bo shere edhe pa ju uru, dhe me tonë një për hapi. Po, sepse unë marrëdhënia ime me gjithë kolegët është një marrëdhënie shumë e mirë, shumë e dashur. Natyra ime, sigurisht dhe natyra Andrës, ne jemi të dy natyrat relativisht qeta, të dashura, kështu që vërtet ndihesh mirë kur të gjithë artistët, kolegët të vinë, të vlerësojnë, të urojnë. Nuk ka munguar asnjë nga ata që kemi ftuar, bile ka pasur edhe nga ata që kanë ardhur edhe me nga 2-3 vjet nga mbrapa. Ndihesh mirë, i plotësuar, i realizuar, faleminderit shumë gjithëve kolegëve që erdhen dhe festuan bashkë për hapjen e Andra Couture.
Andra, unë di shumicën e fustanave, dhe më thonë që i ki provu këtu, për pas teje janë edhe modelet, që duhet mi falendru edhe modelet, se datë e kam bo punën e mrekullushme, po, a ki në një fustan prej këtu, që i ki thonë sinonit, që ta dhume ndalë për vetë dhe zdume shqit? Po, është këmbrapa. Këmbrapa, këta mbrapa dhe... Të nuk dhume shqit. Vesh të vëllonë. Vesh të për bukuri. E bukur kja. Sinan, unë e di që shumë pytje të këtu kam bo, fakt saj përket shpenzimeve. Por, unë nuk du me pytë saj përket shpenzimeve, për shkak se shihet gjithë shka sa është shpenzu, por në anën tjetër, apret që prej këti biznesi, faktikisht mi nëzirë bine edhe shpenzime, por në anën tjetër, me pas një bazë, që nesër mas nesër, ndoshta nuk mi nëshmë muzikë, o zëtë, jo, jo i shala, po... Po, në anën tjetër me pas një bazë dhe një përfitim edhe për kësa. Pyetja ishte bukur, po është dhe shumë vështirë. Të kthesh investimin mbrapsht, atë që ka kam jodhur ta kthej mbrapsht. Për të bërë këtë gjë më është dashur 20 vjetë këndoj, kështu që do të presim 20 vjetë të kthejnë ato para. Kjo është dhe sasia cilën është arzhuar. Kështu që pa përmendur shifra, po një jetë tërë në skenë, një jetë tërë punë, sakrificë, lodhje, raskapitje. Si që dim gjithë neve që marim pjesë në këtë loj biznesit muzikës, e gjitha është edhur këtu. Sigur që ka menduar edhe unë të kem një biznes timin, pëse jo, një ditë kënë nga qoftëlar kur thua ti mosha, kalon, dalin se në natë rinjë tjerë, edhe pëse mos kisha dhënë një biznes timin, bile unë ndryshe nga kolegët e tjera më paksa i vonuar, por kjo ishte ajo që më shtyu në fakt, Andra, edhe kjo për të pasur një gjithë vetën. Kështu që pse ja? Andra, e arrite ato cilën e deshte. Aje e gatshme, kështu për të atëm drejtë përse drejti, me qenë 24 orë e përkushtume për ata klienta cilët faktikisht vinë edhe vizitojnë Andra këtu. Po se që thashtë dhe mërë, ka qenë Andra ime dhe kur plësot një Andra, pasaj të lesh dhe të harosh, të meresh më gjëra tjetra dhe... me gjëra tjera dhe jo me këtë gjë është e pa mundur. Kështu që do jem gjithmonë këto, pa më vasi se kam edhe djali, do jem edhe këtë djali, po shumicën e kohës do jem ke saloni. Sigurisht, kjo ka qenë ideja që jo të hapësh një salon edhe këtë ka dashur, do tjetë vetë prezencë, pëse ka dashur dhe këtë e donë, nuk është se ka përbën një gjithë që nuk e donë. Eshtë dëshira, kjo është dëshira kësaj. Kena me parë në një spot Sinan në Hoxhës, ku deli logo e Andra Kuture që i ka vesh modelet Andra, se ju Sinani. Pse jo ndosht të fustanat e mbrëmjeve? Fustanat e mbrëmjeve. Okej, une, kështu, po du mjë lutë prej këtuit, më ngrit bashkë. Shikuesit kam pas me mundësi një panome, po ku fakt delshin fotografi këtu bashkë me Andre me Sinanin. Por në anën tjetër, gjitha këto, nuk jam veshëm këto, janë edhe shumë tjera, cilat kanë me ardhë, faktikisht edhe mu vendosë në përvendet të tëre. E të regova përshkak që i përmendem vitëm fustanat e nusëris, nuk janë vetëm fustanat e nusëris. Të regojnë e fustan brëmje e Andra? Po, kështu po duhënë, pëse nuk janë vetëm fustanat e nusëris, po janë edhe fustanat tjera të brëmjes. Sinan, të regojnë pakun, të vazhdojnë e vetë. Ti mundesh mu largu, po në anën tjetër që kemi jetuar në krejtë shikuesve. Oke, që të vazhdojnë me Andra. Që në vazhdojnë me Andra. Në lidhje me muzikën, në themë më vla, në lidhje me këto ju thotë Andra, unë themë lidhje me muzikën, shumë shpejt do kemi këngë të reja, muzikë të re, nga sot e mbrapa unë do futëm në studio, Andra do rri këtu, kështu që nga fillimi pranverës, shumë këngë bukra, që kompozitorët më kanë thënë, nga që kam bërë munges një mëjnë studio, i kemi bërë gati. Kështu që deri atëhere, minu të kofshim, ju duat gjithve. Andra, kë, po më interesant. E ki pas vesh vetë? Jo, nuk kam pas vesh vetë. Kam bërë vetëm foto dhe është aqë mirë, aqë rëndë, sa që edhe këtu nuk duhet të shesë, du të mbaj për vete. Po, ja, ja, duhet me qitë. Kjo është gjithë e punim dore. Po, vrejet. Oke, që pa më kallë, që pa më të regëndi qëka tjetër? Që me të regu, këto janë vetëm 15% që po i shef këtu. Po. Gjysma tjetër janë në magazin, se përshkat mbrëm ishte e logoja jonë këto dhe mbuluam, nuk ishim vënd ku t'i vejmë, se do shpërndahen në për vëndet ndryshme. Rendi nuk është mirë, do me thonë do rendi si pas njërës. Po, si pas njërës, po. Andra, unë për të falenderoj për zamërsesht, edhe ty, por në anën tjetër edhe Sinanit, ju shkoft ashtu qysh ju e keni paramendu edhe qysh ju e dani.
Shumë faleminderit, faleminderit ty që erdhe, faleminderit që ndresën, të uroj gjitha të mirat dhe së më shpejt më një beb. Po shpresojmë, ajo më varet për Zotit, jo për neve. Ajo më varet për epizodit, unë ju thëmë se qëndrojmë bashkë me ne, qëndrojmë bashkë me Koavizionin, se unë me njëre pas këtuit, do të kemë diçka tjetër dhe këthejemi prapë në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit, Fanda. Faleminderit.